Gaffon në Paris. Kështu e titullon ekspozitën e tij fotografi operator Agron Kozeli. Më shumë se një ekspozitë personale, një gjetje për të takuar ditë më pas e për të qenë së bashku, ashtu si në Paris, rrethuar nga impresionet që një pjesë e mirë e gazetarëve kanë preferuar të përcjellin edhe përmes fotografive. Secili pra ka përcjell këtë mbrëmje në Tiranë pak nga Parisi i tij. Jo më larg se 3 javë më parë, rreth 42 gazetarë të radiotelevizionit shqiptar, montazhier dhe operator të ftuar nga kanalet televizive franceze, udhëtuan drejt Parisit. Një udhtim i gjatë dhe i lodhshëm, që thuajse kërkonte të eklipsonte entuziazmin e një pjesë të mirë të grupit që për të parën herë prekte Parisin, kryeqytetin francez që bota i ka besuar thesaret e veta si për ta dëshmuar atë një herësh edhe kryeqendrën e kulturës. Një bashkëbisedim në kanalin France International dhe TV5 e më pas disa orë me kolegët e lajmeve tek France 2. Në një intervistë, numri 1 i lajmeve Daniel Bilalian përcjell mendime nga eksperjenca shumëvjeçare e televizionit publik francez, duke zbuluar pak edhe nga privatësia e tij. Ish presidenti i Kombeve të Bashkuara, tani presidenti i Frankofonisë, Boutros Boutros-Ghali, ka rezervuar në agjendën e tij një takim edhe për gazetarët nga Shqipëria. Takime dhe intervista me intelektual shqiptar dhe artist që jetojnë në Paris. Një javë ndoshta është shumë pak për të njohur me Parisin, por kurse si pak për të miqësuar me të. Vetë kjo ekspozit përcjell këtë me konkluzionin se vetëm kultura do të na shpëtojë nga plehrat, pluhuri dhe balta. Kjo ishte një udhtim jo vetëm i këndshëm, por shumë i dobishëm. Dhe rezultati me ekspozitën e bukur që tani po shikoj është dëshmia që keni bërë shumë gjërat në Paris dhe unë gëzohem shumë për këtë arsye. Me kontaktet që keni krijuar, duhet të zhvilloni këtë miqësi që tani po ekziston dhe jam mjaft optimist për këtë. Kjo ekspozit është vetëm takimi i parë. Në emisionet televizive do të ketë telereportajet të tjera, ku kolegët tanë frankofon dhe ata frankofil do të zbulojnë Parisin e tyre.